Rita, kjo e Luarose, që një birë. Falni që penisi epizodën që të meloj me të këqia, amo, qkinina, ma shpinës tem, të që banese a kaltër, u kom banese a gjyshës tem, edhe më kujtojtë që fmi kush këshë me lujtë atje. Ata është gëdzej me këthy a skryt. Shëmina patriota, fucking hell. Së më bjërës pak. Ma arët dola kalova urën, a dënë tha shkaj të këshyre t'i kujtej dhe kujtime, kur dola anena me një herë që më kam po, veç kërja ka njësa dënë mu më ledhë, me nga gju me gurë, me nga dënë, me nga gju me fjallë, me që të sene. Nga shta që i nga trashbi? Nga shte. A më pëspedi, për thëmë, edhe nga shte nga këthejnë, se nga porri nga ortë. A thuhet nga shte, a nga shta? Ndo shta. E, se nga anglisht, nga anglisht tojnë maybe. Fort në zatë. Qërë që apjo thëmë, shkëjsh, shkatë shkëjsh, njerë zmatë vujtën, do më thonë se të Mitrovicë nuk ka, a ku shukon Mitrovica. Më thonë, edhen për para, njerësht shëtëshin të kasene për marë më rënusit të. Edhen që tash, qëta gjakovar, keqë të në Mitrovici ki. Pse na prune këtë? Allohem vesh me ju galzu që jem njëri ma normal në Kosovë, edhe pse da nazë, ta që s'ja mirë. Hamo që t'ma t'bëbirë shtu be? Edo, dhe, dhe. Halo, halo. Në ashtë ta bëhat mirë. Qështë e vlo? Në ashtë ta bëhat mirë, bëta. A, për mërë, s'ka qare. Nuk ka qare se mune këm një dëst, edhe në më punën atje dëst, pash dëst. Edhe në dëst në gusht. Më punën në krye ministri, atje në kryet, bashkë në kryet, në kryet. Do më onë atë katin ma të naltë, edhe në. Aje më ka thonë me gojt vetë që bëhet a ka plan për Mitrovicën, vështë më ka dënë më ka bëhë bëjë mësë më i ka ama birë për vështë pak qëto. Bëhet a ka plan adën për Mitrovicën edhe për këse vështë më ka bëhë bëjë adën mësë me folë. Se këtë ju kësha ka lëdhune e di që ura ka mu qelë, adën këna me bëhë koncerte, në më thonë këna me bëhë miqasime ta, mu feju, para me në, kryetari komunës, dhe më honi ka marru tri shkolla Shqipe anina. Edhe ka mjell do lulle. Bëta si qëhet në Saba. Mas pari me nëmë për neve, tani për veti. A ma bjus të rispa. Në zetë. Edhe a ikëm se përna qënë gëpë në e kështë najbis atjeri. Mirë, s'ka këna shqit ma shumë këtë javë? Por dhe. Po një me apo të thamë frak? Së gjërishë edhe unë po të dhe mikë, por dhe. Sepse në ekip ke marë bite motrës, pastaj birin e nanës, dhe kryesisht vetëm filozofojnë, pa punë me dorë nuk prekin. Se sa për shqitin e produkteve, a produkte shqitin vetë, miku jem, sepse kanë kualitet, se nëse ti prek për të shqit produktin loj gjigjës, apo i liridonit, apo këti ahmaku tënde shenollit, shenoll, mësu prek, nuk është asgjë personale, është qështje biznesi, dakord? A gaci. Dakord. Pra kemi nevojë për punëtor, kemi nevojë për njerëz konkret të cilët e kryejnë punën në market. Shumë e ka gjon kungja the. Unë e vinë ora 7 në ngjas këtu. Edhe nuk kam as kontrat, që shumë keni rrit fillim. S'u paguani as sigurim, as kontribute. 00 morë kam trustin. 00 kam trustin. Ti më bërtë frokë ta. Ti më bërtë të drejtën më bërtë. Po ku e marr akuzimin ti? Mi bërtë nazi. Po, unë në temë kem të fol, çka kem të fol, në temë ti vazhdo. Jo, çka kjo është tema jam, bash çu të budu mënal. Vërtet? Ku po të mënal? QTA-ja, dijeni, që QTA-ja është kam lut për punë. Edhe jeni të më detyruar me lën punën. Oh, vërtet? Sa mirë shkon që pra ajo është tani. Çe ti vajzë, kjo punë kryhet me burra. Apo nin, me burra kryhet kjo ti bir, ti bardha. Bardha. Po. Vëmendje, vëmendje. Ti tash kë? Para se me hopë horizontin e ri, unë e doshta mi u kalzu juve krejve këtë që sot këmë dollë në drek me bardhën. Ue, a e pe shqiv livriti koma bëqë, ja rrugat damarin më ndukët. E vërdet kë ka, dinë që me qekis. Mirë, po këta jëm në ti.
Këtë punë mas mirë të se në rrimë mas shumë të në teren. Në këtë rast, tereni është marketi e një përbashkët tani më me namë. Po flitet për këtë market, njështë po flasin, njështë për dojnë marketin tërë, edhe njështë për pëlqenë marketin tërë, për që ta edhe po vinë dhe më thonë këtu. One nuk besej kësi gjona kësi marketin nga reklamimit ndryshme, kësi po të mosin asveq e tek, ki pare, po dënë me hargju, hargjit e vloja, hargjit e grahet e boqka dush, produktin të ashet cilësia e mirë, që të është esenca të boq. Që ta mërmenja, a dinti që kjo elektronika e BMW-es prodhuhet në Tokjo. A e këdi qëto në asë, a boq, a e këdi boq, qëto, a e këdi qëto që ta thash, që ta është që në Tokjo prodhuhet, a e këdi. Ja, se pas në di. A se këdi dhe boq, se këdi. Po së këmë ditë dhe po thamë në shënëllë se këmë ditë. Po dhe nasë se ke ditë, në për qëta ta kalëzua, se këta që se ke ditë. Do më thonë tash paramenu nasë, do më thonë që kjo kompania që e prodhën elektronikën për bajerish më të vekë, do më thonë për BMW-në, mu që me bo reklamë dhe më thonë, hej, na e prodhën elektronikën për BMW-në, më ko nevojë, bëq, s'ko nevojë se vetë BMW-ja, do më thonë, ja blinë, a për këpëtën, e... Masë jenë antenë, ishin konë dy gugujsufka, dy gugujsufka të me thonë, edhe po hinë nërë një kullëm. Kullëm. Po te, nërë kullëm. Kullëm hinë ato, edhe tash një unë apja bënë tjetër, dhe të pëse më rehenëm në qëtë, kjo tjetër apja këthënë, dhe të ku di gjë unë më, ku di gjë unë, se kjo e dyta ishko në onës të lumejve të kurqës. Edhe kjo tjetër apja dhe të po vetë të rupi qënë që aty ku është një. O ta vjefësha, mendjen e ko ta vjefësha. Mendjen e imbicili ta vjefësha. Po kur o tash Gugu Jusuf ka qëtë... Po pëse mërë shambut kot? Ne flasin për gjera konkrete për marketin, t'ja fut si shambut lopës e kosit. Po ty... Po ta qift, Gugu Jusuf ka nënën e budales ta qift. Më palë nasi si në shtatë bëllë. Jo, graj. Në shkikolle me të nasije ngoj, po. Dhe për pëjtë një përmbyrë. Po ti qenë ke tërsisht i djelë, po ti... Ta vjefësha trurin e kalpër. Ta vjefësha intelektin, nivel koti, kuptove, asë njëherë të lutëm kur jam unë prezent, mos me shembut e tjilë se shpiti këtu pasove. Dakord? Dakord, Shenel? Në regull, Shenel? Vrëk, ti pas mund është me ma ngu, do me thonë, që të farë fjallën që jo në e thëmë, edhe kur gjë tjetër, apë kuptën, po të kalë dzej. One krejtë që ta që e thashtë nuk është juve që ja futa në hajë. Kjo është, dhe me thonë, e shkeru me për djetarve cilët kanë shpletu libra e libra, apo këpëtën, trunë e jemë mund jeti i jetër për dje. Një po qa menën, trunë e jetë, për trunë e në temë, është pak punë, apo këpëtën. Pra që dëni? Bish për a hafë ma mëni. Ajde ta shqenë marketin, qenë marketin. Je gëpë gëpë qifësa, që shëtoj gjatabe si spedik. Po, me t'ja u qirë, që apë edhe është lafë kodi, po, sështë. Po di. Hajde, hec, ta shpiq të ujtë, hec. Hajde, bërë. Shikues të ndëruar, Mirdita. Jemi këtë në Mitrovicë. Kjo e Luarasi, që një Luarasi? Hec, dhe së po të shino... Edhe? Së po dhjo loj që a mi thonë. A më jetu në shëtit në për qëtetë? A do me po një aftësi? Po? E kam një aftësi që ti me kjerës vishme një gjeshtë. Hajde. Ja, nuk më kesh. Më varët që ke këqyrë gjisht në ketë për cilët këndë. Kalëzëm që ka bë një Irinë Mitrovicë sëtë. Kore një Irinë Mitrovicë. Më benë, cërenë, bazelë. Që atje? Të asë përshë se së kërkërshë të, a? Qërë? Vot. Ketë do plesje në mitë. Cile market është top në Mitrovicë? Qëta oja. Qëta oja edhe është, do me thonë, vendore edhe është i kosmimet matë lira. Këto marketet tjera që vinë, veç vinë për mja morë, të më nënë mja morë parët
Mitrovica Live. A qëta oja është top market. Dhe unë ka bo shumë për komunitet. Edhe qëtë sene s'kësha posë që e mja ka dhu dhe esë nazë se më përvlen gjygym qajtë. A jetë së mbirë se edhe pishtuit të rukë snojpi. Na qënë gëpë në kush. A s'pët duket pak si në dasë dysha? O. Qina unë së dvetë aty. Qëtu, ideja është me bua një serial and market. Marketuni, na? Po, marketuin. Fantazi. Ide e brilliante. Kena përzgjedhur marketin e ju, edhe se hapsin më mirë, kështu aty më me më fal. Po, është shumë gjatë marketuni këtu, a. Ku bëhet serial i çera, aty kështu, po e ku vendos mi bëhet serial fundit edhe me kry kështu si biznes, aty mi. Fantazi. Do të thonë kështu, fitimin e kemi me pas top. Po thua, e për so po e kushtet. Po tash një sezon bën 30 epizoda, kështu që jo për secilin epizod keni me investu diçka normal. Po so pore, se unë s'e di so pore. Po tash 30 epizoda bojn ka 4000 euro e barabart me 120 euro. A ne mirë, nuk është shumë për një vepër artistike, nuk është. Jo, e çka përfiton këtu SHPK Nazi pikë iki kësaj? Po reklama, plus kome posta dhe femna të bukur që kanë mishtie deri këtu. Fata dy dy seriale apo bojna. Ka 120000, 240000. Po himë dy, po himë dy. Po. Mase mund edhe këto produkte që i keni këtu aty me dalë me reklamu edhe përmes tyre me nxjerr investime kështu. Morë sa mirë, pas ka menu. E pas ka menu mirë ky. Producent mo. Ah, producent. Po, producent. Ti gipser jam. Po atë merr edhe me kësi punë ti, atë se ma don ti qysh me njerëz, shan më special atë. Shumë më serioz, kompani ku punu. Me fuga ke lidhje me fuga? Po, mer po qysh jo. A keni kështu një ofertë diçka? Jo, nuk kam. Për momentin po jemi serial e pastaj e shë puna punën. Ah, po e rastishme është se pas kemi pas bashkëpunim. Po. Kjo është pak a shumë ide. Po, veç serialin dosh më mabo top, që s'ma vën më mirë se çako shtëpia këtu hec kena çam ja nisa. Jo, më brato më shë drasa ti gjithmonë. Gjithë të mund, gjithë. Po, kryoja e punë. Pa serios, pa serios, shumë. Po vrejtë, shumë. E dojmë punën. E dojmë punën. A këshë mujtë tash na qështu të trajtë qyshin, a? I marrë me ato femnat e bukra dhe shkojmë e hajmë ka një darkë aty në dri. Gjithë qyshë. Vëtëm ne tretë përshkojmë. Po, veç në tretë. Po, se edhe po që gjalli mire, po shumë falimderit. Bile bash me frokën e patëm, a din lafë që t'farë punën, thash para se më ardha, din... Për mua? Bash që ta, bash për ty, si t'pa më, që... Po për puna më ka bua, din të punën... E ka bua puna, se këta e dojmë punën. E bua, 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 e Në botën moderne, e cilë është 2500 vjetë larë nga bota në të cilën jetojmë njetë nesod, ideja për sponsor është e vdekur moti, sepse e kanë të reguluar me ligjë. Nërsa në vendin tonë, ca producent, ja kanë shkërdhyer motrën sponsorshipit, pra producent të gjarë, të cilë thonë se e kemi një ide, i kemi do aktor, dhe duham ta implementojmë një fare... Pra, qëfar të ndodhë këtu? Ma bëj reklamën, ta qësë një femër. Kjo është e zakonshme në vendin tonë, pra tregu jynë është i njoftur në këtë qështje. Pra ndaj, për të mos gabuar Nazi, unë kam ardhur këtu për të çdo rast që të qëndroj afer. Po, se je frak i katolik, je njeri maj meshëm kështu. Atë rritë Marokën. Folim në e tip tjetër që më konvenon. Afrak? Paret? Kërënderit? Kartel që për kënazi ta keni? O e nonën e kishkët. Mos shaj të lutëm. Bo të qinonën. Pra, a keni? Jo, s'ka. Mos u bëj naive, duhet ta kesh, i me shërbimet më lirë. Vendos gishtin? Turlate ma shumë, të rahem, turlate, më sutët. Ashtu pra. Që janë në fokën e në? E paske jetë lukë, lukë e paske. Jo, la bash mirë jetë e. E po mendoj kështu në lukë në kuptimin e mirë fjales. E po lukë në kuptimin e mirë fjales s'ko. Atëhera po qesë falë unë, apo ti? Panit e okej, hajtë vazhdo. Lutëm. Paske edhe një rrugë gjatë. Si farë autostradë me 4 troka, për o fa? Po, me 4 troka mu tjetë si, gatë. Mosu më përsërit, bese për të qinë onën, vazhdo. Pra rruga është e gjatë, por ti pregaditu për gjithë shka që mund ndodhë, ti t'jesh aty. Së ti bre t'i shka s'po me vetë besu. Mosu më shetë mëre me në bonit të kjo profesor i fallit, shnullë e thivt, kështë anë e për thëmë diçka. Nuk ka nevoj, beqiri... Po ja, prof, qinë onën, mëse le me fuj. Beqiri vogët të utem, nuk ka nevoj. Këtë e mi bjes. Okej. E, Hari Laçit ka ka. E, Hari Laçit. Pra ju jeni nga Hari Laçit? Po. Dhe Hari Laçit.
Paske... Vjera e paske jem në Meribone. Kë kanë konë deti para njove dhe pas kanë po foto bashkë. Vjera jote paske jem në Meribane dhe pas një qenë me të në pushime para njove, apo jo? Po. Vjera s'po doj ka heqë. Syt pas ka qef më t'i djerë, kam e t'helmunit i të rruju. Që ja vjera në nënë, sa këtë njerës jenë konë shtë pru. E? Me që pak së ka banë rriti. Vjefsha internetin të vjefsha. Kablat e vjefsha, më i mund. Po them, po keni probleme me internetin shpi? Po, lashan. Po, vëllojnë s'kifaj, se pa e shtru Amerika, vi, fucking fin, teritorin e Kosovës, gjithë kriz ka me pos. Beqir, mund vazhdoj me bjen? Vazhdo. Faleminderit. Famir, ro rrjeti, ej. Ta vjefsha rrjetin, ta vjefsha që t'bjen gjithë 10 sekundat, më i mund. Kujt mi thu më re? Jo, nuk po flasja me ty, po i them atyre që flasun me ta, nuk ishe ti. Ej, ajde për diçka tjetër, ajde sa për dashurin. Për dashurin? Mm-hmm. Për dashurin nuk ka nevoj të shikojmë hiç filxhanin. Okay. Me shkujt janë njësoj, nuk ka burë që nuk shikon andej gardit. Kanë marak ata? E, kjo jemi, ka piqemen. Ka ka me qoj motrem, ka milfat, ato ma banë si që janë që të vukin ma shpejt. Ja, ole. Ja, që ne 20 mijë, kom qërdo shpimin të më, zhujmë i do. Ja, më pak. Hajde pra 100 mijë. Jo, shumë është 100 mijë. 90 mijë. Jo, më shumë 90 mijë. Miko, dëgjo, na t'jepim ty 1000 euro dhe ti mere punë. Jo, më jo, pak është. Nuk jam pak, më su bëbë do me të më bëbë të shqipat e heqë. Pas pujme me u shpimin të më shumë. Mund, bile, t'jepim 500 euro dhe gjiroje serialin këtu. Po, zgatja dorën, hajtë. Veç do edhe diçka. Epizodin e vitit ri se paguj. Jo, mërë qatë paguj. Ja, veç qa është të një. Te bëjmë edhe një prerje. Hajde, prej. E, apo shkojmë qështë qyqena, qyqes ka i dark, ka një gilisë. Qërë, mërë, qëfar kavaliere. Klumët, dhe më qakovarë që qëtë dark. Bravo, po shkojnë apë e ojna ka një njësi, hajde. He, producenti. Njerëzit e televizionit, me televizionin, u luk gjiu me u lukun, bota është e thjeshtë. Po, anë erdhi lypin 120.000 euro, a dull me 500 euro. Jam i sigur se nuk e paguan tatimin shtetit dhe këto shtesat e tjera që ka jenë ato. Po, e na i paguim. Sa ta kesh mikë frokun ti me shtetin një pas? Po, shumë bet kam frok ti. Shumë të kam nëzë. Du me andruja më një marketit. E si me ndon me bëm? Në vend që për kënozit me alon dhe nëzë. E pse dhe nëzë? Se ma shumë si fenomen për t'inglën, se sa si emen. Mua nuk më pëlqen. Punë e madhe, me dashtja lotë që të ha dyshi, pse marketi e më është. Në regull, mua nuk më hynë punë. Oj. Më ishi me ditë kësh jam. Gjothi. Shumë be je i talentu, ta në drejt që hunën e papagallit. E djathin Olim Foods nuk e kemi. Ska lidhje se ajtash e ka shit fabrikën, po bënon me banesa. Apo, ata mënë biznesmeni Kosovë. Mhm, këse, a keni bevanë më mështim punë se mame me babe nuk e ka njetë më pajtu. Dhe komitën Kosovë, pa pare, pa punë, pa kur gjë, dyqysh, para menu që farë jetë e kompasë atje, a, këton Kosovë shumë fleqtë, kire si qesin tem, njerës të koqë, njerës sitë. Zotje dëmtovë bratë babën tem, se nga ka këthy në Kosovë. Po, dhe i një me që shumë po halla gjeva, o ma mirë. Ka dek par dje halla gjev, mjeku i ka thon, ku ki i bëthës nuk të ndreqet. Ajo ka shku ka hyb më tërë dhe qishu kon të vëzit, u prap tu. Zotin gjenati shumë. A ty in që është në qilë, e ndimoft shpirtin e halla gjev. Po të fa gjeneti mëra ajo, ketë ajo i kofojit pëse momi me babi nuk jem pajtu mo. Pa në zotin gjenam. Atër a ty in që është në qilë, mos e ndimoft shpirtin e halla gjev. Amen. Kse, a për do një prej më mështim pun? Po mëre, ta gjenë frogu një pun dikur në administratë. Ngarkim, shkarkim? Ngarkim, shkarkim? Jo, valla, ama nëse keni pare e me mi dhonë që në me bo një spot edhe një kongë kësi si dhez, i shkon mirë, valla. Ja, po kanë që u sponsorat sot, fra. Me sa duke që nga dita e ndërkomtare, sponsorve dhe këtyre producenëve. A për do një me një sen si e këm bo vetë? Aj, që të sen si i këm bo? Okej, që qëta është pjani, se ona. Haj, pëllër. Ti s'ki kime në flokë, sa kom unë përvojën botë. Ti s'ki kime në kry, sa kom vujtë unë për ty. A më fakit, vujtja vjenë në shkanë, me rëndësi shneta, shneta me rëndësi. Vetë më abmanin, hajt, vetë më abmanin? Më butanin. Qka është braja? Unë s'kom shoqe, unë e kom ushtri. Bjerë, ba. Apo me duke ta i ke prej flokët, pak? E fa s'ke rëmëtom. Nuk e bo si kida i. Të pret një aventur e re që hajme dhe të haj.
Jo, shpreh kom e najt, valla. Aventurat nga njëherë vinë edhe të shpia gjojnë aty ku je. Jo, se besaj. E, Mirqar, e rrjeti, ej. E rrjeti? Cili rrjet? O, u ledh këmë atë rrjetin e nogje që ja binin fërmotat. A më kërkasë, shtu e që lukë? Që, jo, që den të ma mirë qupë, rof, hajde, bojra mirë, që den të ma mirë në kukë. Hajde, hajde, hajde. Nisë të euro mi morët, bele një përqin ishdo është me a që lukë i diçka. E, nuk është me qëllu me motër, kjo është dhënë ti. Haj ke, ose ke. Hajde. Emrin e pas ka lau kura, pardje e pas ka post ditë lintjen. Emrin e keni laura? Po? Po pra e dia, pas ke pas ditë lindja në partje. Po? Po pra, ko gja do vjetë, o? Ej, rrë rjeti qëtash. Qifra, kompanit e nanës qifra, që t'bjen rjeti qdo dhe sekonda. Qëshit një ato antenë më blu një mish? Cilat kompani? Oj, kogë kompanit e vjeta që... O me rreshti, ja bin më reinformuotat për noti, s'po me rka vesh pruf kjo, vazhdo. Ej, mun alë monitori qëtash kej. Në më të shko, në më të shko, atjet pafsha. E, me ka në ki? Po, së është të full me ty e zëtri, me ata naltë, po, kjo është dhënti, oj më të rëndë, dhënti, el dhënturare. Në du, pro. Në më të bane. Beqa i vogël, don lokum, don lokum, don lokum, ma ka nana gush pëllum, gush pëllum, gush pëllum. E, pse e vesh kështu një me? Se nona, mi ka shti teshat me la e kanë hinu, janë zvëglu, dhe me thonë s'janë mo për mosën tem. E qëtu i kishë lonë për vete, e a vje dhe ndolla, veç, a ma mirë qështu, a... Cullak. Ma mirë kështu, ma mirë kështu. Mund të vazhdoj me intervjistën të lutem? Pse për i mashtron njerës? E pa po duhet me a bati qysh, me jetu edhe na? Je ka i ranë veç. Dijaja është të rejsh me miku im, më stanin t'u i hajtë. Po dëst, mësë ju kap njerët për fjole, lillet thët qa ko, me thonë. Që thët dhe nazi, t'ja qiru më lak në nanën e nanës. Ada, a po shkojnë a birë e krynë a punën tënë? Pëkute, pëkute t'lutem, pëkute, kujti the birë? Qim gjithë urkën e nanës, a përshë, ero. Hajde e kra! Lujti kejta. Don, tjere, don, t'lu, në hajde ma shpejt, please. So, për kështikë. Okej, të pak të në tregojmë sa janë bo. Ape një në këshike, që shapi ata të mirë ditë, hëngë. Si me shkel në mutë. E vetëm! Mërë! Po i lujtë, që aki bre? Ma birë, që në të tripa. E më pëta kërcas një, që aki kështu? Ma birë, ma na... Na jena... Familja. Hajt jena familja, hajt ka bo, bibiba, hajt. Ej, këto. Hajt mëre ti, mësë më kalzo mu. Hej, hej, hej. Alo, s'ko mordën me pas kina romantike këto. Fljut nga tregom sa janë bo, hajde ma shpejt, please. Sa për thokë i shike? 90 euro? Qaje, qaje. Hajde dhe folë, come on, mësë mi prish nervat. Qaje. Familjen, qaje. Sa për kë i shike, sa për. Veridon, please. Hajde, tregom, sa janë bo. Kalzoj e veç numrin e parë. Okej, veç numrin e parë. Dë. Dë. Okej, dë. 20, 20 euro? Dë thashe, janë e zapë këshin. Që kjo nuk është e mundur, që kjo është kamer e fshet, se kjo nuk ndodhë. Dë me thënë, tonë kjo market, tonë kjo orë, dë bodohë, më të mdojtë të punu këto. Për ty e ka. E di, bira mo. Këtë e kopi dashnisë. Liridon, tregom, a muj me pagu a ecë anë? A munësh? Qysh, a munësh? Për dhe ti the, a muj me pagu? Ku e di unë a munësh me pagu? Fatura, bagje, madhë, bëgjështike? More, tregom,
Po pse nuk po shkon çeta gjys për gjys çmimet malirika? Ani po nuk pak më e mëshme. Nuk do më thon vës bukuria. Kurse? Vetëm kurse. A din nëse don për shembull unë me blen ai sakës shkojnë çeta nuk blej këtu hiç. Ani po nuk be pak ikfilt. Ti po fol për brendshuri. Ti për bukuri. Okej, okay, tash e shenjo. Nas! Ja, bjell, najna dë, aja është vëshnja. Ajde tjetri! Nga jam e shtibir. Ajde dë njët! Gjësini, animir, e për mduhen ben njët ne, 12 mm, kësi me kry trafsht. A të mësja, që në unë mbirë, tani. A i ma mirë o shënat? O, po, amikja. A dënë më shkote mjeku? O, po. Ha? O. Që dënë shkote mjeku? Po shumë ka mënua. Ku mësë më të mënu? Gjashtë levrej ka normal që të mënuj. Gjashtë e undra. Gjashtë, orë. Të mirë me mikujke. Ku dojnë në kopi e thë? A i të mëna për të e përshkujtë. Shumë jeshe në allo, zotë. Tani po ata me bukung me nuizin, i përgadita 12.000 euro, i përgadita për me shku më taku me menagjera mja e porët e kështu po më lanë menagjera si mutë në kufi, më angullin. E atje në gjithë, dili, zhek, në gjushin të mija me gurë, kom hjek shumë. Tani po ata me buni kung me gilin, e kom një tokun e ngoro zhup atje larkë. Ku birë? Në Gorozhup, në kufi me Shqipni, në shumë lagë atje. Kë Gorozhupi? Në rarkë, pyrë së të. €8.000 ka kushtu tokë, a i buna, €8.000 i mora, mi a që menagjerave mangullin në petata. Be rëpë të shpici, ja u qifësha. A, po do këtë pak i veçanë në birë? Kësh? Ma pësë. Qysh kësh e birë, dënjetë? Pa i pëmudhim ka valla pak. Apo dënë me t'inkuadru. Pa, a më lip një pare, mës më lip një pare se s'kom pare. Aja, la, ja, pa pare. E sa më lip një me inkuadru, kështu në shesni, me ndajt, me ju, me qilit. Po, qërën, na i kena dënë tri disa pakë, për shamull pakë një është 300 euro kështënë, dhe mon, ajo është me ta boat në Instagram, adin edhe me ta qitë një Instastory me neve në fotografi. Pako 2 është, dhe mon, kushton 500 euro, në ato përfëshqitje, dhe mon, me ta qitë një fotografi kështu adin, edhe mund është me dal një anjo me neve me i kafe. E pako 3, kjo kushton 800 euro, a mon këto nga të bojnë atë dës, kështu adin për një me dës. Dhe në shash, me neve ketë, dush mu bo gjepë sartë, thujmë na. O së të hajtë bërë pak? A ne hajtë shka me babastarës, ata që të fullin. Bile dhe na, qëtën që të pomë që shë ki gjendin, se së të këshën për fil. Hej, po pranobe, kurgjo, ju kalzon njerëzve në shërë që rinë me liridonin edhe me gjigjen. Pa. A një vizhë nëse pranoj, mësë më keqë shvizani ju mu, se shumë kom hikë. Më stani në birë, të kry me eki. Evlo! Juve, motrat ving! Me mutrë zbëna. Tash nga këto, do më thone ke së përdurëm. Kë ka pare, ama e potë dhe vetë është pak... Qatë pare që i përmeni edhen, i këna morën edhe që kë gjizja, mund i këna qelë të fejka konda dhe i na paracitë se menazjera se kë handë, dhe me thonë që të sene. Ta është në këto e mjëllëm. Këna mu bo shpi prej ti. Shumë është të hëpta, para me në e kanë që njerë shpis me pagur rrimën, kë u shku ka apliku për punë. Qëpar kish ki venonën? E na gjojna, dhe me thonë që se njerës dhe i kesh trajtojme, i kesh përdurëm. Veq është të këfilën këta. Na jena menaj që i gopë, vëlla. Unë jam njeri ma mëtë në Kosovë që e keni po. Te keni me më njoftë. Unë e jo, vëlla, veç këti si aprishi. O veç ka letë që kejt njerë që i njerë kejt i kësha ngullë. A ma veç i tutë në burgët.
A unë e veç tutna. Kështu gjithë qka tutna. A mon atë temën një mi keq? Unë edhe giza ina ta mon fare flest. Qënje birë. A mon nuk është edukativo la Korunja birë? Babgjush jam, para se me deke ka thonë veç në laf. Në më thonë, aj i pa qelë sytë kështu edhe ka thonë nonë një au qifësha po fare flestjene. Më honë edhe në peshat ujtë e këmë kuptu, e tash mos si adaj. Na, kështu me njëni tjetërin nuk përlami, po me dikon tjetër po. Që për shemull tezja shkon tash ndeti, na e dim ku i len qesat, shkoj me marim qesin, e qelim banesën, organizojmë turniren, soni i përlajna pitbullat. A më vëzhën fifë se në do mon pese ko grafiken e kese. Hajtë vetëm... Aja lëshoj karikën plakut në autobus. Aja lëshojnë plajve karikën në autobus. Jo. Fare vlest, be, fare vlest. Qishtoj ke rametlija lafin. Lëze dreqit. Babgjysh jam qishtu na thejke lëze dreqit. Zerë që apatum klasat, adin tëthin që thujnë. One nuk një për njeri qallë. Veç është të zarë, për natyres jam. A mo zemrën e mire kena? Unë e jo, labirë. Pasun e mure se po t'ja qinë onën, e... A me pas zemrën e miru, kisha pas ndërgjegjë, adin nuk më kishlon me thonë na i fjallë keqë, ose me thonë diqka, që a po di, s'ko mune asi zene në zemrë, a vetin qysh. Hobirë. A pesha aeroplani? Prej e vinë. Na faka jam birë. Pse bre na faka jote? Qyre pse se... Unë tash vich preje, pse po... Pajnë mos se pëta kërcaz një, mos bo stila. E që po shtu që pëtë më mrejgjët? Po, e pse ti na faka? A mo mos bo stila? Pëne për fëllje me fjallë psikologës edhe këtu mjë ka alëzu që këta djemë nuk kanë kur gjo. Veç kanë mëngjes dhe të besimit edhe një dës traumës, për ashtë edhe mëngjes vitaminës D. Vitamine. Kush ka mujtë mi traumatizu, mara thu këta? Ti be me kalimin e kyo se morën vërsh, se në e vlos jëmë. Po dhe me kalimin e kuës, okay. Kalën edhe kuha, vetëm, se që po shku në të që aty? E për marrë shenime. A, po merë ka shenime, shenim, po fajka si fishta. Po kjo e sigur nga anë e zadrime, se të pa. Fishta, qift fishta. Mirë, kështu, do me thonë, trauma, si the. Po. Do me thonë, ka mundësi njeri tash të përdorë nga pak dhunë? Je, me dhunë të letë. Po, pa të letë, diçka thunë për... Temi thunë për... Se, që kja u ro dhe këta i ka prunë që ditë. Kërkush kërkoni nuk ka drejt me rejt, ditë sëdet. Ja, dhe, ja, ja, qashtu. Po mirë, asa, kjo përse i vlenë vëtën për nasin, jo për mua. Jo, jo, dhe për ty, se qa për dhe këtë vit, ja. Nëse ti psikologe, nga ti psikologe, se pasha zotin, une po të kallëzoja kom një hall për veti mas pare, apo din, se sa për liridone për gjizhën nuk e kom gale. Po une bi flej ti zëvend psikologe, këtë durë qëllë mbojnë gjithë e sho ondrën e njejtë, blokuhet altia, se unë jem konë në luft, apo din, e kom dëftu bashkë me që të frokën, veç qëllë, kur qëllën me njëzë. Për ndreje dëshikën. Ti frak fëll shumë. Po, në klasë të pa. Ti kine vëj me fëll. A mo qka dhe që fëll, dyke që veç ti për den. Ashtu nuk ban, dy është me ndryshu frak. Edhe që kja uro, që liri dëni nuk kove të besim. Po, dhe po, dhe këmë thoni, këmë thonë. Ja, nuk ma ke thënë. Ja, po, të këmë thonë. Ja, këta nuk ma ke thënë, mikë. Ta këmë thonë, a dhe të shku në pame. Nuk, marë pjesën në pame, nuk kam qenë kërsh. Unë e dive që ta këmë thonë, mas ngojlë kom. Mos ma ke thënë. O, frak. Po leva mos ja qenë onë që çdo mund të qit pozitiv kjo se para. Ndëruara zavend se psikologë vetëm. Kur më gjetën? Po mos më gjej bëf. Dakor, vazhdoj këtu para njëri. Pa të vazhdoj në akina i pyetje tjetër anë sa natyrë. Ne vetë po duam ju kallëzu që liri dënin edhe gigjan kën vendos minol të çandrën ty. Dal. Nëse këta kallëzojnë që i keni rri ose keni ushtru dhun, dija që drejt që ju han bër keni me. Oj, ti zavend psikologë, besom ti mu, besom që ata të rrin. Nuk është e vërtet çka, aj veçë te këta ti liri dën. Majmunit, edhe thët, hajtë të shkojnë atë t'i thojnë atë diçka dajes naz, edhe t'vjene edhe thët ty, oj, të mu daje naz, më ka re, qa po t'i gjonë, shka i kujtojt atë. Naz në ka ma dhunë. Por kjo vlenë ma shumë për nazin, besoj. Po, ty bre. Po, mirë, hajtë, pra, ditën e mirë, kalofshë mirë, mirë, shënimet e majtë, cëna kina punë pak me trokën. Respekt se do t'i marë, minine. Fala psikologës. Respekt për psikologën. Nalë të gjasht.
97, 98, 99, 100. Bravo, Bir. E kalove testin, cagi! Smurët! Bënja Birat në Instagram. Po që? Më qinu, abe. Tasht vazhdojna me tabelën shumëzimit. 7-7. 49. Jo, 6. 95. 45. Jo, 11. 341, pjestu për 6. 68.2. Jo, nuk bojnë e zbirë se s'ka numra. Pedi këtë tabelën bërëpt. E mona i thujmë që e ka gabim, masa ne i me kalimin e kohës. A i menon që nuk e din. Amo s'këna me lonë pa e luj që t'njëri për menve. Edhe pa e nëzirë detin si vjetë. A o krytash? Qa ki me bota është birë? Qka të thunë ju me bune përpoj? Hajtë, këtë me ftyrën plaka. Ja, me ftyrën plaka, ja birë, kjo është asat birë, në vynë. E këse, a ka nëna jote shumare? Ka, shumë ka, po amo... A ke vjedhë në era? Ja, me vjedhë është këtë shumë, nuk kam vjedhë. Jo, be Bir, nuk bën me vjedh. Apo, si, adin. Ja, mire, ki njerën e me, nuk po bëjka me vjedh, nuk po. A ne ngëm, nga. A po shkën me amshu, da e znaz, në gojë, shtë, ku. Po. Po, më në në shkoj, po, a i bëjt nervoz të na po mi qenë gopt ka. Ja, yeah, me stani veç që thumë ka qullire dojnë. A në shkoj, në njësna, nuk e kam problem. Para një farvok, ti para disa kuhe, kur jom konë majeri, s'pëdi, që me thonë. O, asë thërë, o, në nëqim, më zëmë zhëtë porë, dhe ti mu këto, ndash me najtë me neve, shkë, fëtja, da e znaz në gujës, zë ka full për neve në për qëtatë. Ja, zëbën unë e me ndajtë me juve të mësu, të ledzu, të punu me mjetet mira. Për shemë, Kosova ka nevoj për njerëz punëtor, për njerëz që ledzojnë, që punojnë, ka nevoj për fryta. Ka nevoj për virtyta. O, Bir, mire ka, be. O, nonën, ja, o, qifra. E, nga, që qa pëtë thëmë. Ndash me najtë me neve, shkëm që daj znaz. Ja, ja, e stërë e piktuit. Hajtë, e stërë, ja. Po, në sensu në të garantoj, qa mërët me ndodhë në shërë, në... Ani, po, brone, unë shkëj i mëshoj, po, dyqysh, unë që mësu bre me kësi sene, ai dyqysh unë i mëshoj, ai ti i dhem, të na unë e nina keq, a përdin? E që avullohen, Birë, e që avullohen. Po, që? Jo, që përshkoj, që përshkoj, që? Shkoj! Jeta e dhënshme, Birë, na do të më po më dhënshme se jeta. Birë, më më spin pak felit, bre, adin rrugve të këqia, po thëmë. Po thua? Po de, më spojina në gjyna me njerin, dhe në namujna me marë mito, po me shti njerin me vjedhe. Me shti me re njerës diqysh pak, s'po di. O, ta qif zhanon në emocionalit, që e nëzit ri pa Bir, që vëm shti me menu kështë. Në Bir 10 vjetë jetum në ndërgjezje, pare për sakuza s'keshëm. Në Bir, ta shpishja këna njës pak mi qelë sytë, pak në ka njës edhe në mëna qelë dyrt. O, kry Bir, që ashtu ja bojmë. Piti tranojmë krejt. O, Bir. O, Bimir, qa ka? O, Helmu, pra. Pa, kjo du t'me dek dy qyrë, s'ka, s'ka. O, da më zma i ka, Bir. E, o, Bir, thujnë që, edhen pak para se me dek, t'kujtohet një 3 minuta, kejt jetë, a kështu, edhen. E, nëse t'kujtohet, Bir, a më nëshme na bo me një gjesh dy qyrë? O, më zma i gare, t'ja përshet që që mirë. Po ja, bejo, s'po bëja e gore, po që atë thashtë të dija atë kujtojt për një me aja. Hajde. U jikni! Uj! Qo bo dhe nas? Qo bo dhe ki? Mra ofertiren, kry frizuar më katerë. Kusus gardhi! Esë tash mi mblidhë stafin edhe brejtë stuar mish aty. Esë mi mblidhë stafin më njerë, esh në atë tërfor kja u mblidhësha.
Kushtimtua Leri don. Shoqtë mia, daj. Amo kjo është takim vetëm me stafin. Ha më të vazhdo që kemë hangër. Quna me gojnë gjëks gjuna, apë një? Po, qajnë qender të shashtrisin. Injëroj, emi ki, injëroj, putja, vazhdo. Mirë, që ka kena bosët? Falemi. Unë kom fi deribon, kom fi kafe, kom dajt Instagram, ta ne më thire lirdonet, hajde shkojmë të janë zinjit të nazit pak. Falë të birit tjetër? Që shkesh në e sema së mirë veç kur pëm të lirdonet. Hajde t'janë ti njetën, da e së nëzë. Fëllë t'i birë i madhë. Avon e uqova avon, kështu pi kafe. Më thyrë lirë doni. Tha, hajde t'janë ti na jetën, da e së nëzë. A, a vëshë e shfarë kësidenca, daj. Trijat është njajtë. Pa. Më në shmejam shu birë që të se spëmëj. Move, daj se ty duhune, ti e i mirë. Edhe unë e duhune. Po, gjom, kjo takim është vetëm për stafin. Ti fokë e mbushur me sarma. Kush janë këto vajzat? Nuk për njërë. Të janë shoqët e mija, frak. A je? Po, këto pënojnë në Instagram i mojnë akondat. Jo, ta mojshin gjenozën. Apo, es një për që tujtë që është takim vishë për stafin. Pa, haj. Hajde. Jo, nuk e si pa na thonë liridone. Asën. O, që aki i beshe nëllë? Ik me mu kjetë qas bëq. I ka hongër 6 levrejka. I ka pi 3 supa, 1 përcjel djathe ka hongër edhe për mja qitë pikën, një tatë të Elbasanit. Ti pa se pagua? Po se qashtu e kaki, kur pagun dikosh kujde që të mushet. Qem birë qem. Se pa nevesh me kesi. Më falë se nështaj të prova. Ju bje që baba jutë ka qenë qenë, në fakt baba jutë ka qenë bashkëburi mirë. Po, dhe se ta. Kërkoj falë, tërhiqim. I kështë thonë letre. Nuk nga për tema, sëtë. Shqyre, ma zëtë. E, kështu, une kuferat i këmë bo gati edhe pjathiri për Oslo. Këtë market këmë mshel, edhe froku nështa Janis Banesa këtu me maru, i thonë froku të... Vesh market ju? Po, jo, japim kishës. Vesh market ju, qa që di? Daj. Me cilën agencion e ke marrë biletën. Bolë, dhe redan, për një me po thëmë që tash vesh e mshel, apo kuptan? E ki, i kësi. Nëse marom Banesa, anë atakon edhe neve ka njo, neve nipav. Frak, heca une. Shënëll, lere dënë, gjigjë, gopë t'ja u qifësha. I bashkan gjithë të mulinit. Ma birë, me të më papun. Veç në fak ishim ko. Që e një? Që o ti? Pa që ti? Ja, hajde që ti. Me këmë kështu. Vaj të elefant. Hajde, që une pak ti, pak. Vin, motrat! Vin! Madam Bob, book beer. Eblo! Juve, motrat, vin! Kes. Juve motrat ving. Juve motrat ving.